حلالي و حرام ينتكار شفنا كيو اشت ارسي الله نو كالون پاچارسي نجرات امضايا نجرات ايمتا مودت مي پاس پاچارسي پا ادبسا اتوان تشارو مي جد اشتو سا الله از جس كالون پاچار نم اسلام سا الله اشت اجدشن اللطيف الخبير اشت هول سيشت انفرموها هذا واسع عليم الله قادت لي تجر إذا وما كان ربك نسيا زود يردك حرام هذا أكبر قرآن تبيانا لكل شيء استشاروا اسبرج دجا هذا كفان ما فرطنا في الكتاب يمشي كل جزء كميلون بفرمين القرآن كل جزء كميلون بفرمين بيجرى وشنادون لذي ما فهم أنتي حلالي ذا حرامي كنت مضايا عن شم تشارتا بر كيت نيزل بر علماء ديتارت أذا بر نيزل تيشت Pse njerëzit kanë qep me fshehë gjatë, është një punë tjetër, ama sa të janë qarta. Kush na transmeton këtë hadith? Thot Imam Nevevi rahimullahu ta'ala, an Numan ibn Bashir. Në rrëfen, Numan ibn Bashir, radiallahu anhu, Ebu Abdullah, i cili thot, e kam dëgjuar për nga meri së Allahu alaihi sallam, duke thonë, inna l'halal e bejinun, wa inna l'haram e bejinun. Me dë vërtet, pa dyshim, halali është i qartë dhe haram është i qartë. وبينهما امور مشتبهات امس دوره كجرات الدشم تاسد باچارتا تتيلات شوم نيرس نوك ايدي اجرون غات الدشم تا اكاروت فين لندير نبات وسا اي كي بي ان جرات الدشم تاسد باچارتا وسا كارون حرام بس ان جان باريوت تش كولوت كوبين اتي بربري ميجس كوفينيت Këtë kesh dhe, në atash nuk i tim të punë se i nashë të rajinë, a shëherë të ditë. Ama me kon katon, me tu katon, katunët e vjetra, se sot edhe katon s'ka hajvan, as lof, as dhe. Të më boshe edhe. Me kon që banë, kur të qësh dhend, afër, kufinit, tokës huj, dhend janë hajvan, nuk i din kufin, dalin në tona. Ande që banë i menqëm, Nuk i afron dhen të kufini, po i man mamrena, larë kufinit, që ti kënë kontrol, më shkojnë dhen në tokat e huja të ushen me haram, a kuptani? Ande që ka tha këtu, ta si bariu që kulot kopen për brizonës e ndaluar, e kopeja nëse kulot në afër kufinit, bije anësh kufinit, ande kufinit në gjot qast. Ela inne li kulli melikin hima Med vërtet, qdo mbret ka zonët e vetat të ndaluara Ela inne hima Allahi me harimuhu E zonët e ndaluara të zotit janë haramet e tia Ela inne fil gjesedi mudhla Med vërtet, në trupin njërit është një copë mishi Që nëse ajo është në regull, tër trupi ti është në regull, është shëndosh E nëse ajo prishet, i tër trupi ti prishet ألا وهي ألا وهي القلب أمد وتت أيوة توقش زيمة هذا بتوه دم الله نكيم شو متشار من الشيم والتيازة كونشم تكاسيل بين أمير صلى الله عليه وسلم سهلال يشتي تشار هذا حرام يشتي جات يان تدشيم تد بتشار تا مس يو أفراد تدو أفراد بين حرام تقول تكون أشبان مثلا ترى هذا تاني نسج دمرت E kini fa përshemo përqojsh të palatin mbretnor, të presidenca, thot në foto, s'ki dhe të me fotografu. Policia ka nalë, në më përpara ka nalë qarkullimin me mjetë aty. Janë zonat ndaluar. Në ki dreti me kalu, thot paleje para ta. Edhe haramet janë zonat ndaluar. Mas jenë të, nuk janë shep hajri. Nëse jenë të ti vetën ta në dëmë. Por, kush të kontrolon? Kush kontrolon? Me bo halalin edhe me ik për haramit. Kush të kontrolon? Që nuk nal për haramit edhe nuk shtin me bo halalin. Kush e vendos? Zemër. Zemër. Andaj fund e përmendi zemër. Oshë sop mishi. Po zemëra në aspektin mjekësor, shëndetësor, organik, është organi vital, pa të skojet njeri ju,
Po edhe në aspektin moral, shpirtënor, fetar, zemra është ai që e vendos. Edhe ta shkon e fund, është konstatu se janë gjetë me mija qeliza të trurit në përbërin e zemrës. Edhe ajo që themi ne muslimanët, është zemra, është ajo që merë vendime, jo mendje. Mendje është arkiv, depo, ku mledhe një formatër. Ama urdhrin e merë zemra. Por shumë në kompjuter, HDD, hard disku, nuk merë vendime, hard disku ma një formatër. A është i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm, se këti në rëndë i kjetëri. Ama urdhat do thot procesohen mes procesorit. Edhe i merë dhe më thonë te urnat faktisht që jep komandat kompitetin përmes motherboardit plakës amqe. Edhe kështu të njelju, truri është arkivi, ku arkivohen informatat hard disku, zemra është ai që i merë vendimet të bësh një punë ose në. Andaj tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është sopmishi, ama nëse ajo është në regull, këj trupi është në regull, nëse ajo është në regull, këtë trupi nuk është në regull, është zemë.